Zoti Ramabaja, si shihni ju protestat nisura në Iran, por që po marri një shtrirje të gjerë? Është si një refuzim ndaj Republikës Islamike? Gjithsesi ka elemente të një refuzimi fuqishëm të Republikës Islamike dhe natyrisht kemi të bëjmë një revolucion demokratik me praka vi kulturore. Por që, si të bësh ashtu si shta edhe Franco Egro, një popull i shtrydhër për vitet të tëra që njëhet për civilizimin edhe fuqin intelektualet të ti, që i ka dhënë jashtëzakoni shumë kulturës, filozofis, mendimit përgjithsisht, jo vetëm të lindjes së afërt të mesme atje, por përgjithsisht botës, po rrisë gjohet. Ndërkaq, ajo që ka unë vërej, ka një dhe kam drohë, po zhvillohet një revolucion në një ambient që është rrezik të spres në vakum, për shkak të teokracisë të fuqishme të lidhur me pushtetin dhe ushtrin, dhe natyrisht edhe me policinë, sidomos policinë e moralit, e bën situatën në Iran relativisht të ngjashme me atë në Rusi. Nëse në Rusi kemi trekëndshin ushtri, kish dhe pushtet, në Iran ky trekëndsh është edhe më i shprehur përmes mullahëve. Po edhe në Iran, edhe në Rusi, ka rrezik që të krijohet pas një valje të ashpër protestash, si dhe më stash këtu në periferit, në qytetet e vogla, një vakum i pushtetit që mund t'i kushtoj shumë të ardhmes Republikës Iran.